Jemi rikthyer tashmë për të folur për botën e kinemas dhe sot do të vim ashtu si kundër dhe dje, në fakt me një serial. Është sezoni i dytë i Chucky. Kam përshtypjen që përgjatë gjithë sezonit të parë na ka stepur aty përpara ekranit për ta ndjekur, sepse ka qenë një sukses i vërtet, por dukshëm kështu do të jetë edhe sezoni i dytë. Të paktën këtë do ta kuptoni vetëm nga informacionet në insert. Ka pas një fund sezoni të parë që me të vërtet na la peng shumë gjëra, sepse ishin shumë gjëra që nuk u zbuluan dhe nuk u than se çfarë do të ndodhte dhe kjo gjë pritej për një sezon të dytë, që tashmë është konfirmuar dhe do të kuptojmë se si është seti xhirimeve, se çfarë po ndodh me aktorët dhe normalisht edhe datë prezantimi, lançimi dhe shumë gjëra të tjera që do i ndiqni vetëm në insertin sot. A do të rikthehet Chucky për një tjetër sezon në rrjetin e SBA? Nëse po, kur do të shfaqet premiera e sezonit të dytë të Chucky? Kush do të jetë ylli kryesor? Ne do ta përditësojmë këtë lajm me detaje ndërsa ato publikohen, kështu që qëndroni aktiv. Spoilers përpara nëse nuk i keni parë të gjitha episodet e sezonit të parë të Chucky. Sezoni i parë i Chucky i befasoi fansat. Sado që ne e duam këtë kukull të pushtuar, ne kishim dyshimet tona. E po, të paktën tashmë seriali mund të ketë mbërritur pikërisht në kohë për Halloween, por fansat e horrorit shijojnë emocionet argëtuese në çdo sezon. Edhe pse i afrohemi pushimeve, ne jemi të gjithë gati për Chucky. Mirisht, sezoni i parë ka përfunduar vetëm pas 8 episodesh, por nuk janë të gjitha lajme të këqija. Apo realizohet sezoni i dytë i Chucky? Po, më 29 nëntor, Deadline raporton se Chucky është rinovuar për sezonin e dytë nga USA Network. Sipas burimit, ato raportojnë se seriali horror ka arritur 9.5 milion shikues në sezonin e tij të parë. Kjo është shumë fansa horror për të shfaqur dhe për të vazhduar iden. Nëse nuk e keni parë Chucky, mund ta shihoni të gjithë sezonin e parë, duke filluar nga 1 dhjetori. Por kur do dalë sezoni i dytë i Chucky? Burimi nuk ndan një datë të saktë se kur do të publikohet sezoni i dytë i Chucky. Sidoqoftë, ne jemi të gatshëm të jemi ose në fund të shtatorit 2022 ose në fillim të tetorit 2022. Pikërisht, sërish në kohë për Halloween. Kasti i Chucky, sezoni i dytë. Kush do të kthehet për më shumë argëtim me Chucky? E po, ata që i mbijetuan sezonit të parë. Këtu përfshihen Jake, Devon Ence, Lexi Cross dhe shumë të tjerë. Përmbledhja e sezonit të dytë të Chucky, një përmbledhje zyrtare ende nuk është zbuluar. Është shumë herët për këtë. Megjithatë, nuk është shumë e vështirë të hamendësohet. Sezoni i parë na la me një shkëmb argëtues për atë që do të vijë, dhe pamjen befasuese të kukullës jo njeriu është paksa e komplikuar.